Mirë, vazhdojnë ende, është në pjesën e replikave dhe kundër replikave në kuvendin e Shqipërisë, ndërkohë që bëhet me dijes se deputetja Flutura Açka i ka bërë një kërkesë kuvendit për të ndëruar komisionin, ndërsa thotë se Gazmend Bardhi e ka shantazhuar dhe intimiduar. Në kërkesën drejtuar kryetares së kuvendit Elisa Spiropali, zonja Açka thotë se kërkon që të largohet nga komisioni i medias dhe të shkojë tek komisioni i ligjeve. Ndër të tjera në shkres theksohet se në seancën e datës 27/7/2024 në shkeljet rregullore së parlamentit është votuar një kërkesë personale drejtuesit të grupit parlamentar për të më emëruar forcërisht antarët komisionit për edukimin dhe mjetet e informimit publik pas shantazheve të vazhdueshme të hapura dhe të fsheta të tij dhe të një shpure të vogël rreth tij. Intimidime politike dhe personale kundër rolit tim si kryetare e kuvendit për edukimin dhe mjetet publike, gjë që më shtyn të jap dorëheqjen e votuar kjo me datë 16/7/2024 nga kuvendi i Republikës së Shqipërisë. Pra, prej datës 26/7, unë kam qenë deputete jashtë grupeve parlamentare dhe në përputhje me rregulloren e parlamentit, është në zgjedhjen time personale se në cilin komision dëshiroj të kontribuoj. Në këtë kushte do dëshiroja të merja pjesë si antare e komisionit për çështjet ligjore, administratën publike dhe të drejtat e njeriut, si një komision që përfshin dhe përpunon çështjet e interesit tim politik, publik dhe personal, thuhet në shkresën që zonja Flutura Açka i ka drejtuar kryetares kuvendit të Shqipërisë, ku pra kërkon ndryshimin e komisionit ku ajo do të bëj pjesë.